Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Insultet cerebrale apo sulmet në tru ndodhin kur një enë gjaku që mbartë oksigen dhe ushqen trurin është e blokuar nga një pikëse gjaku apo trombi. Kur kjo ndodh, një pjesë e trurit nuk mund të marrë gjakun dhe oksigenin për të cilin ka nevojë, kështu që fillon të vdesë. Masat dhe vendodhja qelizave të dëmtuara përcaktojnë shkallën e goditjes, e cila mund të shkojë nga minimalja deri në përfundim me fatalitet. Duke qenë se pjesë të ndryshme të trurit kontrollojnë funksione të ndryshme, efektet specifike të goditjeve në tru varen nga pjesa e trurit që është e dëmtuar. Një goditje cerebrale e vogël në një zonë kritike të trurit mund të shkaktojë pafësi të përhershme. Me që qelizat e trurit nuk rigjenerohen, dëmtimi qelizave nervore është i përhershëm. Enë të gjakut mund të shkaktojnë hemoragji apo gjakderën në tru. Kjo është një formë më avancuar dhe që kërkon më tepër trajtim. Insulti hemoragjik i trurit apo siçnie ndryshe nga populli si pika në tru apo damla ndahen në ishemike dhe hemoragjike. Shumica e insulteve janë ishemike deri në 85% të rasteve. Insultet janë shkaktari i dytë i vdekshmërisë në botë dhe shkaktari më shpesht i invaliditetit. Problemet e ndryshme shëndetësore, por dhe mënyra jetesës, si që është pirja dohanit dhe të qenit mbi peshë, e rrisin rrezikun e sulmit në tru. Ekspertët e fushës së neurologjisë tërheqin mbretjen për nevojën që njerëzit të njohin shenjat, sepse sa më shpejt që trajtohet personi me probleme të kësaj natyre, aq më shumë janë gjasat për të mbijetuar. Pra sulmi në tru, apo pika në tru si shnjet në popull, dhe tjetë tema e këtë emisioni, për çka do të bashkëbisedojmë me doktor Adnan Biçku, neurolog. Doktor Adnan, mirë se erdhët në emisionin Stetoskop të Radio Kosovës. Faleminderit, mirë se ju gjeta, dhe ju përshëndes juve edhe të gjithë shikust e dëgjuesit e Radio Kosovës. Faleminderit. Pra jemi përcaktuar që të flasim për sulmet në tru. Si shtatë edhe ju, para se të fillojmë emisionin, këtyre ditve janë mjaft të shpeshta këto dukuri. Mund të na thoni për fillim që të njohim dëgjuesit se ç'është sëmundja e sulmeve në tru, si manifestohet ajo? Po, do më thonë sulmet në tru, ose si që njënë popull pika në tru, do më thonë është një sëmundje mjaft të shpeshtë dhe fatkesisht në shumicën e rasteve dhe vdekje pruse. Këto sëmundje dhe si pas vdekshmërisë e zënë vendin e tretë, do më thonë si shkak i vdekshmëris, kryesisht i prekin moshat e vjetra, të dy gjinive mirë po nuk i kursejnë nga njerë dhe moshat e reja. Sa i përket, do më thonë, sulmeve në tru, duhet ceket se ekzistojnë disa loje, edhe se në popull të gjitha sulmet njëhen ashtu, do më thonë me një emër si pika në tru, ndërsa në aspektin medicinal ose neurologjik, njëhen disa loje të sulmeve në tru. Do më thonë, ato janë gjakderjet në tru, do më thonë është një grup i madh i sëmundjeve, do më thonë, ku hynë gjakderjet ose ne njohim si hemorragjit intracerebrale, pastaj hemorragjit subaranoidale, do më thonë një loj, një grup tjetër i gjakderjeve e cila përshinë si përfaqen e trunit, ose hapsi janë subaranoidale, si që thejnë një. Ndërsa një lloj tjetër i më i shpesht të honi sulëve në tru është sëmundja ishemike trunore ose infarkti trurit. Prap infarkti trurit ndohet në disa lloje, ose sëmundjet ishemike të trunit ndohen prap në disa forma të cilat sigurisht do t'i diskutojmë. Mi po forma më e shpesht, të honi fatkesisht diku rreth 90% e pikës në tru, të mone përfaqësojnë infarkte trunore ose sëmundje ishemike trunore, ashtu si që njëhet në neurologi. Cilët janë shkaktarët kryesorë të sulmeve në tru? Shkaktarët, sa i përket faktorëve ose shkaktarëve, janë të shumë fesht. Disa prej faktorëve janë të pandryshushëm, do më thonë si që është mosha, për shembull mosha e vjetër është më e prekur. Kryesisht, të më thonë, është e prekur nga sëmundje ishemike trunore, të më një me një përfaqësim të madhë, të më kjo është një pi faktorve të pandryshushëm, të më gjinia, raca,
e tjera, do më të jenë faktor për ndryshushum, dërsa faktor të cilat ndikojnë në shfaqin e kësaj smundje, dhe në cilat ne mund të ndikojmë, ose t'i modifikojmë këta faktor, t'i ulim, me këtë dhe ulim me rrezikun e këtyre smundjeve, janë hipertensioni, ose tensioni i lartë i gjakut, pastaj niveli i lartë i yndyrnave, do më thonë dislipidemit, ose hiperlipidemit, do më nivele që regullimi metabolizmit lipide ose yndyrna në gjak, diabeti mellit, pastaj ki edhe faktorët e tjerë, do më si që janë stresi, duhani, edhe një pi faktorëve shumë të shpesh të smundjeve ose insulteve cerebrovaskulare janë smundjet e zemrës. Ku të infarkti i trurit dikon rreth 25% janë si pasoj e disa smundjeve të zemrës, të cilat njëhen më tepër janë disa lloje të çrregullimit të ritmit të zemrës, të cilat shkaktojnë formimin e trombit në zemrë, e cila pastaj vihet në qarkullimin e gjakut, e në tutje mund të shkaktoj mbylljen e ndonjë arterioze të gjakut dhe në këtë mënyrë të shkaktoj një iskemi të trunit ose në një infarkt trunor. Dhe mund edhe smundjet e zemrës ose gjendjet pas infarktit, smundjet e valvulave, por edhe qarkullimin e ritmit të zemrës të janë një faktor shumë i shpesht i smundjeve iskemike trunore. Dhe mund këto janë disa faktorët më të shpesh të cilat obezitetin ndoshta e përmenim, dhe kjo është një pjo faktorëve. Ndoshta vlen me përmen edhe predispozicionin genetik, ose faktorin trashëguse. Ka një qimë ndoshta të dhe faktorit të shumë. Ka faktori trashëgus, ka ndikim në zhvillimin e këtyre smundjeve. Mirë po, me gjitha të dëmëhon ka edhe disa smundje të tjera, të cilat mund të shkaktojnë smundje isemike trunore, por edhe smundje hemorragjike, të cilat smundje hynë në grupin e smundjeve autoimune, dhe shpesh prekin edhe moshat e reja, për shemë si që janë në neurologji ose në mjekësi që muenë smundje romatizmole tenve të gjakut, si që janë vaskulitet, të më dhonë edhe ato shpesh prekin edhe moshat e reja. Pastaj, diçka tjetër që ka vlen të përmendet, janë edhe çrregullimet ose malformacionet e enëve të gjakut, cilat mund jenë të lindura ose të fituara gjatë jetës, do mund janë disa ndryshime të enëve të gjakut, të cilat në momentet saktuara mund të shkaktojnë edhe pikën e tru ose insultin cerebrovaskular, më të shpeshtat të më thonë që njën janë aneurizmet ose një loj fryrje enëve të gjakut, edhe do më thonë kjo është një loj faktori cilë në momentet të caktuara mund të shkaktoj një shkyrje të enëve të gjakut në momentet të caktuara dhe si pasoj shkaktoj një insult cerebrovaskular, në këtë rast do më thonë janë hemorragji intracerebrale ose hemorragji subaranoide. Dr. Adnan, cilat janë simptomet kryesore të sulmeve në tokë? Sa i përket simptomeve, një është një numër i madh të më thoni simptomeve. Mirë po, në ato shka na duhet mu fokusu në edukim të populatës, o shumë është rëndësishme mi njofë simptomat e sulmit në trup. Sidomos, për shkak se duhet ceket se të smundjet isemike trunit, fillim i hershëm i trajtimit do të ketë ndikim shumë të madh në prognozën e smundjet. Për këtë arsye, prandaj edhe njohja e hershme e simptomave edhe drejtimi... A ka edhe ndonjë parashenjë se tregon se një person mund të preket? Parashenjat... Që eventualisht kërkojnë ndihmën e mjekut me kohë? Parashenjat janë, thamë, smundjet. Kontrollimi i smundjeve që i përmenëm gjitha smundjet të cilat shkaktojnë një predispozicion se këto janë smundje në fakt tenve të gjakut. Edhe të gjitha personat të cilat kanë faktorë të rrezikut për zhvillimin e këtyre smundjeve që na i përmenon duke filluar për hipertensionin, diabetin, obezitetin, trashëgimin, faktorë të tjerë të shumë, domethënë kontrollat e rregullta edhe domethënë mjekimi i këtyre smundjeve e ul edhe rrezikun për shfaqjen e sidomos te moshat e vjetra ul rrezikun për shfaqjen e këtyre smundjeve isemike. Mirë, po ajo shka është rëndësishme njohja e shenjave të hershme të insultit cerebrovaskular, e tham se më të shpeshta janë smundjet isemike trunit, të cilat bëjnë dikon rreth 90% të gjitha rasteve të pikjes në tru. Prandaj
jo vetëm pi mjekve, po edhe pi popullate se shumë rëndësishme mi njof këto simptoma, për arsye të thashtë se fillimi hershëm i trajtimit ndikon në prognozën e smundjes. Dhe mund sa ma herët, dhe mund që pacienti arrin në qendrën ku bëhet trajtimi i këtëre smundjeve, atëherë edhe prognoza e smundjeve do të jetë më e madhe. Veç mas, kur te ne për shembull ka fillu trajtimi ose mjekimi me alteplaz ose me një medikament e cilë bën shkrirjen e trombit. Mirë po, për aplikimin e këti medikamenti, të mëhon është e nevojshme që pacientit të arrijin në klinikën e neurologjisë, të mëhon që është në orët e para. Se nëse kalon mbi 5 orë, atëherë do të thonë kjo fazë e trajtimit veç kalon, atëherë do të më kaluon në fazën tjetër të trajtimit. Mirë, po në të gjitha rasteve trajtimi në 24 orë të para është gjithsesi mos thonë vendimtar në zhvillimin e kësaj smundje, do të thonë në prognozën e kësaj smundje edhe në mënyrë që të minimizohen pasojat. Kështu që prej simptomave do me thonë më të shpeshta, problemet me të folun, që na i thëmë dispazit kur dikush thot në popullë një t'ju ka trash gjuha, zakonisht ka problem me të folun. Nuk kuptohet se çfarë flet. Do me thonë fillimi shpejt, një person që ka qenë normal, edhe për një moment fillon me të folun me vështërsi, dobësimit i njerës anë të trupit, kërësisht dorës edhe këmbës, kjo e simptomat më të shpeshta, kur pacienti nëse nuk ka një paralizë të plot në rëson, mundet me pas vetëm dopsim ose mpirje, do përnë këto është një shenjë shumë serioze që pacienti mund të ketë pasur një insult, do përnë në tru, shtremimi i kojës, zakonisht i pjesës poshtë në të kojës, do përnë këto janë dopsimi i dorës, do përnë që na i thojmë hemiparez ose dopsimi gjysmës e trupit, pa mundësia për me hec, pastaj disbalanci ose maramendje, shpesh kemi devim ose qëqimit. Në disa raste të është varet edhe pi lokalizimit insultit, për shemë, nëse është trurin e vogër, nëse është trurin e vogër, nëse është trurin e madhe, simptomatologia ndryshon. Kam njerë ke qërregullim të koordinimit të levizjes, kemi në ramendje, ka vjellje, pa mundësi qëndrimit kombë, edhe këto mund të jenë shenjat të një insulti, ose humbja të pamunit për një hershme. Dhe mund zakonisht të na janë i thejmë hemianopsi, pacientin nuk shërë vetëm me një në anë, edhe këto mund t'jenë pasoj e insultit. To dhe mund janë simptomat më të shpeshta, thamë qërëllimit formit, shtremrimi gojes, devimi sëve, dopsimi njërës gjysë në trupit, maramendjet, vjeljet, po edhe një numër i simptomave të tjera, të më thonë mund t'jenë si shenja që pacienti ka mujt me pas një insult cerebrovaskular dhe kërkesa ose për mutritu në emergjensat mjekësore që do të përtashkoj me tirë një emergjens, njërë që të më thonë të thamë se për trajtimin e infarktit akut o shumë rëndësishme dritarja kohore. Masi ka fillu tash dy ditët e fundit, ka fillu trombolita veç në QPUK. Domthonë do të me thonë dritarën e kohore. Nëse nuk zhjet dritarën e kohore, pastaj fillon faza tjetër e trajtimit. Domthonë nuk është trajtimi adekuat. Pas punës tuaj të përditshme, sa arrin që personat e tillë me simptoma të tilla të arrijnë me kohë në klinikën e neurologjisë? Apo ka vonesa të shpesh? Ka vonesa, të thonë duke filluar prej familjeve, prasajve edhe nështë edhe prej institucione shëndetësore, të thonë nga njëherë. Mirë po, akoma, thash, problemi trombolizës ose terapia trombolizës ka fillu vonë. Tash jemi në atë fazën e sensibilizimit, të më thonë të opinionit, se është program nacional, të më thonë që do t'i përshit të gjitha institucionet shëndetësore të Republikës, të gjitha nivellet, të përtojmë edhe nivellin terciare dhe sekundar, edhe mjekësin familjare, njërë që t'i njohin më mirë për simptoma, edhe t'i drejtojnë sa më herët pacientët në qendrat në orët e para. Po thomë, kur thomë në orët e para, atëherë në kuptojmë 2-3 orët e para. Dhe kjo tromboliza bëhet vetëm në QPUK? Vetëm në QPUK. Për momentin bëhet vetëm në QPUK. Dhe se kapacitetet sa lejojnë që ju ti trajtoni gjitha po, rastet që kanë? Mund të trajtohen. Vonesa ka në gjithë botën. Mirë po, do me thonë, për numërin
të cilën mundet me pas gjatë 24 orëve, do mund kjo është e përballueshme vetëm nevojitet do mund marë pacientin me kohë, ose pastaj edhe pacient vjen ai kam realizuar një imazheri të kokës, do mund një CT ose një rezonancë magnetike, pastaj disa analiza laboratorike të thjeshta, edhe pastaj më një herë me fillim tromboliza. Do mund të jenë procedurat për me fillu do mund trombolizën edhe ajo me një kohë, kështu që mirë po thash na si klinik jemi në fazën e sensibilizimit të mbionionit, me qenë se thomë ekziston një program nacional e cila është në fazën e implementimit, edukimit edhe të populatës edhe se jo vetëm mjekët, por edhe populata të mund është e nevojshme mi njoftë simptomat e insultit të trupë. Përhon edhe njërë që mos të neglizhojmë, thirin e emergjensë, drejtojnë... Edhe mos të humbin kohë, apo ja? Mos të humbin kohë, njërë që t'japin një shansë më të mirë, të më thonë pacienteve në këto rastë. Kjo, thamë, është për smundjet isemike të mund të trupë. Edhe pse në vendet tjera ka dhe format tjera trajtimit, po dhe ato kanë drejtore kohore, është trombektomia, e cila të ne edhe ajo është në stadet filestare, të mëhonë janë mjekë që kanë fillu të mëhonë këta trenimit klinika neurologjisë me klinike në radiologjisë, është mirë po edhe kjo është me në fazat filestare, të mëhonë 6 orët e para dhe pas insultit e vaskular, respektivisht së mundi si se një kjetë të mëhonë. O, doktor, pa ka shumë i përmendet disa format trajtimit. Po. Si bërë trajtimi këtyre personave? Trajtimi i këtyre personave, dhe me thonë, da në këtë fazën akute, thamë është faza e parë, ose trajtimi bashkuar me trombolizë ose me trombektomi, që ne ka këtë dritare, dhe me thonë, deri në 6 orët e para, o trajtimi me trombolizë, ose në disa vende dhe me trombektomi, ku hijet përmes kateterën në gjakut dhe të ndohet të hiqet trombi ose të zgjenohet ena e gjakut e cila ka shkaktu, dhe infarkti trunor në fakt nënkupton mbydjen e një anë gjakut, edhe vdekjen ose nekrozën e asaj pjesë të trurit e cila ka vetë pa furnizim të gjatë. Të është rast gati i ngjashëm me sulmet në zemër. Po, me infarktin e trurit. Pa, dhe kjo është smundje e enëve të gjakut, vaskulare mbydhet një e gjakut. Sa ma e madhe të jenë ena e gjakut, infarkti do t'jetë ma i madhë, pasoja do t'jenë ma të mdoja. Do me thonë, kjo është faza e parë, thamë është trajtimi me trombolizë ose me trombektomi. Të na trombektomia nuk është, mundet më vohë me trombolizë. Faza e dytë është gjatë 24 orëve të para, do me thonë edhe këtu mundet të ndikohet, për arsye se gjithmonë e zona e infarktit, në gjatë 24 orëve të para, i themi infarkt në zhvillim. Do më nuk vdes e gjithë pjesa e trunit që është e furnizuar me gjak, po vdesa e pjesa që ndrone, pasnaj është një pjesë për rast që ne i themi penumbra, e cila ka mundësi me një trajtim, do më honë adekvat, do më honë ka mundësi të shpëtohet, ato janë ndryshime të kthyshme të qelizave të trunit, mënyrë që të zvoglohet zona infarktit. Tutje, na duhet të marrëmi me pasoja. Nëse kamet një parez, një dopsimi dorës, një dopsimi kumës, një problem i trunit, atëherë është kjo një problem multidisciplinar, pastaj pacientit i duhet rehabilitim, në thonë shka është terapi fizikale, logopedike, psikologike, varësisht pi simptomat cilat do t'i, ose ne i themi ato sekvelat, ose pasojat që do t'i lënë insulti cerebrovaskular. Do mund pasi të përfundon faza akute, do mund 3 ditë, 7 ditë, do mund drejtësa të përfundon faza akute, do mund se thamë kjo isemia i ka, e kemi ato ku një isemik transitor, mund me ndohë një isemia cila mund e fet me kalun, do mund gjatë 24 orët para të hiqet deficiti, pasta e kem që të infarktin zhvillim që bo gjatë 24 orë, dhe i hojmë mas 24 orë dhe ajo është një infarkti kryrë. I thojmë, do mund, një infarkt trunor i përfundum, do mund i krym, atër tutje ne kemi marrë me minimizimin e pasojës, si sam problemi i rehabilitimit fizikal, edhe pse na nuk qëndrojmë mirë me institucionet cilat merren me rehabilitimin e pacienteve me këto probleme, mirë po të më thonë vetë një rrugë është rehabilitimi këtën e pacienteve thash si pas nevojave të tyre ose si pas deficiteve, qoftë rehabilitim fizikal, qoftë logopedik, qoftë psikologik, mënyrë që ata njerëz të aftësohen
të hëmë të jenë të aftë, qoftë për të kthyer në punën e mëparshme, qoftë për të kujdesur për veten, varësisht pi nivelit të dëmtimit, domthonë të japim atë maksimumin, në mënyrë që ata të arrijnë të kenë një cilësi të zonë. Një cilësi, domthonë në cilësinë e jetës, domthonë të përfitojnë nga cilësia. Doktor, kur jemi te trajtimi, ka raste kur ka nevojë të bëhet intervenim kirurgjik? Sa i përket intervenimit kirurgjik, prej të gjitha insulteve cerebrovaskulare që vinë te ne kemi edhe, është reporti i neurokirurgjisë në qendrën klinike universitare, janë disa tipe të gjakderjes, të cilat në shumicën e rasteve janë traumatike për shkak të ndimeve, edhe neurologji mien si hematoma subdurale ose epidurale, dhe hon ato janë gjakderje në sipërfaqen e trunit, mirë po me grumbullimin e gjakut ato shkojnë të shtyp trunit. Ato janë raste urgjente neurokirurgjike kur duhet evakuimi hematomës ose gjakut në mënyrë që mos shtype trunin. Këto janë ato që mjekohen në aspektin neurokirurgjik. Tjetra është hemorragjia subaranoidale si pasoj thamë e deformimeve të anëve të gjakut ose aneurizmat. Në këto raste është e nevojshme domthonë që aneurizma të operohet ose të mbyllet. Ekzistojnë metoda të operimit me kateter, është coiling, një metodë, mirë po fatkeqësisht ato nuk kryhen në institucionet shëndetësore të Republikës, kështu zakonisht ato pacientë kryhen këto intervenime jashtë vendit. Raste tjera janë raste të internimit janë shumë të rralla. Ma thoni, shkurt, cilat janë komplikimet më të shpeshta që i lënë sulmet në tru? Komplikimet më të shpeshta të cilat i lënë sulmet në tru janë paralizat. Onë paralizat janë komplikimet më të shpeshta, do më thonë, dopsimit e durve, të këmve, vështërësive me të hecën, na i thojmë tashmësi përmendi termat neurologje, hemiparez, hemiplegji, paraplegji, tetraplegji, të vonë këto janë komplikimet më shpeshta në dopsimet e durve të këmve, të vonë paralizat, të vonë këto janë komplikimet më shpeshta që i lënë sulme tru, edhe të cilat kërkojnë një përpjekje edhe një vullnet edhe një punë shumë të madhe për rehabilitimin e këtyre personave, për thamë me përmirësuar në shumicën e rasteve, ndoshta përmirësuar në disa raste kthehen plotësisht, disa jesin se vëlla, domthonë këto janë pasojat më shpeshta. Pasojat tjera mund të jenë në funksionet kognitive ose njohëse të trunit, domethënë pacientat mund me pas probleme në të folur, me memorje, domthonë si pasojë e insulteve, domthonë probleme thamë funksioneve kognitive të gjitha, vëmendja, memoria, koncentrimi. Dhe këto janë të pakthyeshme, apo jo? Në disa raste janë edhe të pakthyeshme. Domthonë, kur gjasin një kohë gjatë, domthonë janë edhe pasoja të pakthyeshme, që ratë mund të jenë si pasoja insulti cerebrovaskular. Domthonë, funksionet kognitive të trunit, problemet me të folurin, që na shpesh shqiptojmë afazian qoftë, kur pacienti ka probleme me ekspresion, me tregu, fjallë, do më honë me folë, ata i thujë ma fazion motorik, nëse pacienti kupton, por nuk honë në shprejë, ose pacienti shprehet, por nuk kupton, ajo është afazion senzorik, në njësa rast është i përzim senzomotorik, ki edhe afazionet shumë tjera, ose probleme nëse pacienti ka pas një solë në trunin e vogët, për shemë kanë probleme me koordinim, do më të levizje, në ke kanë levizjet e sakta të vendshme që në mujtë me përdorë dore në përse e ka forcen, nuk e ka koordinimin në përshrydzimin adekuat të ekstremitetëve qoftë dorës, qoftë këndës, të vonë me vështërësin të ecur, vështërësin përdorimin e ekstremitetëve tjera. Të vonë këto janë problemet më të shpeshta të cilat i blanë cilat janë si pasojë insulteve cerebrovaskulare. Oh, doktor, zakonisht minutat e fundit i përdorin për këshilla për dëgjuesit. Cila do të ishte këshilla juaj? Këshilla ta bëjmë një jetë të shëndetshme. Do von kjo është këshilla numër 1. Të minimizojmë faktorët rreziku të cilat sjellin të insulteve cerebrovaskulare. Pacientët të cilat kanë faktorë të rreziku të cilat i përmendëm, do von të mjekohen nga hipertensioni, të mjekohen nga diabeti, ta luftojmë obezitetin, ta luftojmë pirjen e duhanit, ta bëjmë një jetë me më pak
stres, të bëjmë aktivitete fizike, të më thonë mënyrë që të ulim rrezikun në rrot, por rrezikun e shfaqjes së këtyre sëmundjeve. A në momentin kur këto sëmundje shfaqen, këto janë urgjenca medicinale, duhet t'i njohim se janë pasojë e insultit me gjitha simptomet që i përmendëm, edhe urgjentisht të drejtohen në institucionet përkatëse shëndetësore me kohë. Që në të rast është klinika e neurologjisë? Në këtë rast është klinika e neurologjisë ose qendra emergjente e qytetit. Doktor Adnan, nëse nuk keni asgjë për të shtuar, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Stetoskop dhe ju dëshiroj sukses në punën tuaj. Ishte kënaqësi, faleminderit edhe për ju. Të nderuar dëgjues, me kaq që edhe kemi përfunduar emisionin me sotëm Stetoskop, faleminderit për vëmendjen dhe vazhdoni të qëndroni edhe më tutje në valët e programit tonë.